A të shqetëson ty kjo? Si do që të Po mua dalim? më shqetëson fakti që po hidhem unë dhe ti po rrije, Jo, si jo, jo, pasha. jo. Zero. Se ashtu po del, ndërkohë që është A e the diçka? nuk është A e the e diçka? tillë situata. A e the diçka ti? E kërkove diçka? Çfarë kërkova? Atë që du të bëj unë. Po. Shnet, u kry. Keq kontra, do ma japësh një ujë me me gaz, lutem? Ti ta jepe me gaz e pa gaz e gaz naturale, gaz qyre dushte. Po du me datë në shef Po situata s'është fare ashtu. Jo me gaz, me gaz. Se dhe ti dhe unë e dim mirë. Po du me datë Se s'po të Ama vi mu unë, që ata pa gaz. nuk po të vi unë, po të ndjek ty me vrapë nga mbrapa. Jemi gjë gjithë kohës, unë dhe ti. Rrafsh. Për vëllai. po. Se del edhe kontradiktor, Ezi. Në momentin që thua që unë nuk dua të vazhdoj më me atë gocë, dhe e pyet gjatë gjithë kohës, pyetje xhelozie, që ti fole me flirtove, doje të puthje Gjestin, edhe gjitha gjërat që ka bërë ajo këtu. Ty në qoftë se s'të intereson më, e ke mbyllur atë kapitull, nuk ja përmend më. Mo, në rregull, u kry pra nga sonte mbrapa u kry. Po më është dash me i dhënë këto arsye për shkak se Qa po të të si i kjo, se do të më i thonë këto, Po, i ke thënë mjaftueshëm, nuk e pse ja përmend gjatë gjithë kohës. u kry pra. Më kupto dhe mua.